Dear Prime Minister Edi Rama, dear attendants of this conference, it is really Ndëruar Kryeministër Edi Rama, të nderuar pjesëmarrës në këtë kongres. Është vërtet kënaqësi për mua t'ju përshëndes dhe t'ju kujtoj ju dhe vetes se si ishte Shqipëria kur unë erdha për herë të parë në qershor të 2013-s. Duke parë situatën, isha shumë i shqetësuar për stabilitetin makroekonomik. Kishit një deficit fiskal shumë të madh, 6-7% të PBB-s me borxhe të prapambetura. Ishim shumë të shqetësuar për stabilitetin e rrjetit energjetik, që na dukej si një minë me sahat që mund të shpërthente nga momenti në moment. Ishim shumë të shqetësuar edhe për faktin se remitancat po paksoheshin pasi emigrantët po ktheheshin nga Greqia, ku kriza po thelloi akoma dhe më shumë. Por tani që shikoj progresin që ka bërë vendi juaj, stabiliteti makroekonomik nuk është më një problem. Ka stabilitet fiskal, po bëhen përpjekje me të ardhurat, përpjekje të mëdha për të siguruar mbështetjen e komunitetit ndërkombëtar, duke pasur një marrëdhënie të suksesshme me FMN-n. Gjithashtu, një ndryshim total ka psuar dhe situata energjetike, duke ndjekur mendësinë që nuk është diçka e mirë të vjedhësh energjinë. Nuk është diçka e mirë të mos paguash për energjinë. Këto burime duhet të përdoren për më shumë energji, ose të përdoren për arsimin, shëndetësinë, ose në sektor të tjerë për të cilët shoqëria ka nevojë. Gjithashtu, shoh progresin e bërë në turizëm. Njerëzit vijnë këtu çdo vit më shumë dhe ka gjithnjë më shumë ide për të përmirësuar këtë sektor. Ndryshim rrënjësor ka psuar dhe bujësia, fal modelit të ri të agropërpunuesve që po rrisin ndjeshëm kapacitetet e tyre. Shoh sukses në industrinë fasone dhe në industri të tjera, ndërsa përpiqeni që të përparoni me zhvillime teknologjike. Shoh se sa është rritur numri i njerëzve që janë regjistruar dhe kontribuojnë në sigurimet shoqërore. E kam parë personalisht progresin në shumë fusha dhe ju përgëzoj për sukseset që keni bërë në Shqipëri. Faleminderit. I commend you for the successes you have brought to Albania. Thank you.